Cana, cana anano, cana va. So, infarkt ali halaj of dosi. Halaj of dosi. Teresa parata. Inshallah, brother, brother, inshallah, brother. Cana bu kadar cana. Sen paratası ya. A kaysi bolnica, kaysi bolnica çavrali. Ancai bolnica si. Ancai bolnica si, kaysi. Lijanov, da, Lijanov. Ha? Lijanov. A kova ça oçega? Dall'Italia e Roma che pigiaren listo. Va. Abitale se be, cita, dai. Ma va, mi sto chavati, mi dirò, dai, mo, Dali cano kone an sey bolnitsa sey çavalin. Bu tona mi cişkurin ma cikete cavok. Ako tren çavemo pral dankışın bruda. O ven sa stenu pral. Ali kim selam. Ay çav. Dila dao telefonu. Na çuda bre. O mare bre. Ani bolnitsa sey çavcesin asfalo. Ako çaven, çaven o live. Neki avim pa mi cikoni ko canudo obronca ne? Kako škurila čas. Di čenta su si... Čenta li si... Ni Albanija si. Ha. Ni Albanija si. Du milite panšu džene di čena mi. Ha. Co va čaren dikta, co škurin? O ferdi va čalke nimu la maro čavro. Va. Šala nimu lo. Šala. Kartacı Kustano. Sultano, Kalyaç. Nein, das ist der Rabbi. Kalyaç. Kartacı Kustano. Çatılamcı proy, kufar, yadretsa, işte ca, hani bolnitsa, kaysi hani bolnitsa, ne maçka dali kay. Hani bolnitsa sikati. Hani bolnitsa sini cana baş. Suki? Nu kovrteta? Kuku moj, oj, suki. A mi poteka? A on džal? Paš pameti, no, šičin, Allah, šičin. Džubdosi čavranin. Ako sultanu si manca lajka te, suki? Life sam, life. Life, oš, di me pešin veci, on ti ba ne. Nika vola no life, ka čaran o life. Ajt? Mamir, ha? Maneti canin. Naci, sali infrakt e muarime, aka nasi cera mai la ce but, la ce ce shucir, Allah, alhamdulillah. E ku oshtë në bolnici ti, Suki? Shqipni. A, Shqipni oshtë? Oh, devla bre, oh, Allah, bre, o domni. Shala biçare në su sati bre. Ja. Hadi në live, në kavala në live. Hadi, hinë në live, Suki. Hinë me në live. Deniz Çiğit'e live. Come in live, burada. Hadi, him. Karavul kaçar eni kamera. Ya. Vovcan olmayla çiğ. Şiçir. Millet eştaş olsun. Şiçir, Allah elhamdülillah. Naç hani Albaniya si bu. Va. Hani Şipniya si. Naç hani bolnica. Infraksale eko sultanu diyamin butlaç informacija. Maşallah elhamdülillah. Ya. O bari mi sem cücü. Seninki lampa mı? Dosi, yo ya Rabbi Allah. Anin lampa, ninnik lampa. Elhamdülillah, elhamdülillah. Çuna esitin an çolkov çavro. Me jeli vesel me dedi de.
Muharrem je dobar, Muharrem je cilo, špirto. Ava kërin e temi, vaqar shqipka e një mullo Muharremi, ja. Nego sali infarkt. Ava kërin. Vaqar kën ajtësa, kën një mullo shqip. Lëmrimi që ka folë qita, për Muharremi s'ka kalu, ka patë veç herës infrak. Momentalin së vizacion, është shumë më mirë shtarë, më se bori marak. Po Ahmet Ahmeti është gjallë. Shqyrë Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Këna ka dodo të sultanu. O sultanu ka dullaj. Sultan hajolli, ne ka vëllu sultanu në shkuriu kanë që pëndisë. Shkurije, diçka, suki, shkurije, shkurije. Shkurije diçka, balen, e këtë nëjë kuvëll prej këtë. Ja? Ndë gjanaj. Ashe me të karapit, ja. Shqyra, Allah, alhamdulillah, da që infraktalit. Ustidam që amaru prav, elhamdurillah, butla që si o maremi, në që një mundo, shala karadila me në do. Eko sultan, vaqar nëk shkuril kanë që sultan? Shkurit, ditë qka balem, shkurit, shkurit, ditë qka. Shkurit, ditë qka. Okej, shkurit, ditë qka balem. Ko si këllo? Enko. Vaqar të momentan në najsa. Ja. Halo. Ja, ja, ja. Halo. Suki, shkurit, shkurit, ditë qka balem. Halo? Najse më qita, ko sanë tu? Ko sanë tu? Anu dhajtë? Ne ka shumë qarol, ne ka shumë qarol. Ma e pondë e ka karen. Ma vibero, ek, ek, mu kërë. Ne klotë. Mere, mere, ka meren, suki. Studio Stefan. Ne ka karol shmeta. Ma e pondë e ka shmeta. Ja. Ma e pondë e se skena live se kolaborare ma një të bukë të salon. Pa, si du ka që ova, sardos e grom. Ba, ba. Shpeta, neka Karola me shpeta. Ja, ma të në kërit. Ajde, ajde, ajde. Ko si kuva, ko si kuva? Halo. Studio Stefan, gjemë. Ha? Muko, neka shune në nardu. Mecem, bre, mecem, ko si? Ja. Djao, sultan? Një primëli kamera. Sultan. Nema di kamera anë, bruda. Pra në e kamerën, sultan. Mere kamerën, balem. Pra në e vëqen, nik një. Ekta. Ekta. Ekta, bravo. Suki? Sartu të qirë. Selam alehim. Alekim selam, balem. Qisho puna ti me Muharremin, Suki? Muharremi ka posh në frakt. Po. Edhe o konë një frakti madhë, ka posë një frakti madhë. Po ka deshë Allah, alhamdulillah, e ka pështu për që ati një frakti, po tash është nërmat që është i lodhen, është i lodhen. I lodhen, ha? E ka lodhë, ajo. Nuk o deka i, ha? Jo, alhamdulillah, nuk është. Qavanin veç infraktalis, në që e konsultantës i lajtë, po përsi jam i gjithë anë Albania, o Muharremi, Në që vesali infrakt, a ka na baru, infraktari më tona maru prav, në që më bushtilo, a ka na momentalno, është e ty flejto da vatë. Ashtë, është një dezivë, është një dezivë, është të jamon alohen, analizat është të marin fëzia, që e kanë regulluat atë doktor që ka pas nevojt. është ma mirë, është ma fort, më shëponi marak, alhamdulillah. Në një balem, danë këshen, suki, danë këshen, valaj këna dash kretë, suki, Unë e du Muharremi si bashkën tem, si Denisin tem, pasha djallin suki. Muharremi është shumë djallin mirë, shoku i mirë është, kongëtari i mirë, unë legenda. Muharremi është shumë djallin i mirë, që shme folë që di. Unë e du Muharremi shumë suki, e du Muharremi. Elhamdërna që është gjallë, bërë i dua për to, minimu Allah. Qërën të vabë, qëvalin. Qërën do vaba e marri mesi të ushtonë, ishalla ka përqarë do të tërdi së sastipe, ta ka vodha mi gjë pe punre, ta ishtu ko mikrofoni, ka të do muti, ta ti pabaronë cëllu svetë. Qavarin qërën dova bete, qërën dova a marri mesi. Shqip. Ja. Por shqip. Lasni bërë dua për Muharremin. Muharremi ka nëvej për me bërë dua lutje për të lutje për Zotin, me alecu Allah dhim, me alecu Allah shtresin, ma shpet më qumë komët veta me shku të familjeve, të thmijeve. Elhamdullat që është alon mesin tonë. Amen, ja rabe, amen, suki. Ako, ajdi, e selam aleikum, që avarit të më shumërzim. Ako, që kanë që nevo, amen pare këta, anë okuvate, danë këshën të mendër këtë republika,
ke 300 men amari mari mese. Dachi kova ke ni 300 men ame jana ke ni kamende. Po to men kamende bu te mari me shtar mi le jenese amandu lai. Panch mi le jenese amandu lai. Dachi kondi kamode mari me. E mari me kamode te alo tveto. Suki, adi mania. Dankeschön. Okay. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Çavalın, selam aleyküm. Kamera. Kosi mori mesa, şesirenca tata. Hani şipni ha? Baba. Şipni, o dikuş mi muaremin. Çi os dikuş, hini life an kamer bitte. Deni çita life. Çi o dikuş şipni ya, ten an bolnit. Ya. Ne şükür Allah, elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Sağ ol Allah, hep samir sağ ol. Ya, o dolci baro, dek, o dol bi çalo sa, tata, o dol bi çalo ket, provime, laçimata, cungalimata, sa, katar Allah ya bol, elhamdülillah. Çavani golesi ara çentomen, ara çentomen o sastipe, o sastipe sikre. Dove nami, cana ven, tome cana yamata olama, dove yakat. Poi dove già na ve khlep lente pe pe colove. La due trincian sa. La vo se cho sa ste pe. Sansa sto. Crete buciaca pe. Cho sa ste pe. Ne cho ne ne a te. Ja. Ni camera. O Gemari ni calo geni camera tata. Cho si io Gemari se. Ni cavolo Gemari geni camera. Haide ne a dicta dicta maru prado. Cho na mare prale e ne a te ni camera. Va. Cho le sola ani camera. A facciarlenza, facciarlenza, facciarlenza. Haide ecco. Çona mare prale ne atene kabul. Bu dila danma live sem, live sem. Bakan mı postle haydi. O ne at gashi ne kabul ji ano live amenta. Ya. Ve şükür Allah, şükür inşallah kat çe dom mayla çe tate vaçara leza, tate do vov live amenta. Se junay vallahi maremi ke tana çol ke dinaya. O maremi trubia ta vola menda kana kal dy kurçet dano show te putaro show. Te putaro show ya. Çita marem o jemal gashi trubia ta vena no show. Dik sara voli buçi. Na inshallah kavol. Kavol ta ke jilabo. Kavol ta ke pabarolo show. Ta ke pabarolo show. Çi sara voli buçi. Ay ya. O Allah şükür ke sila çet. Çavalin çelende se dova ke temero do nano ke temero do mameti çelende se dova so se marimi si je klaço çaro ma marimi naj ke hunar da kanika marimi je dobar dečko marimi još šumi ne škipino video te džate dika kose ni bomesa kuso što je bol vačar šip ne gde nam je ni kamera te dika je more boni sarva čao prišli špendane video vačar be temi Kuzhë Shqipni që tërshë Mahometi në spital, ljullu të shpërdan një vidën që me ditë sa më mi që është puna marë Mahometin. Ju farim dirës shumë. Edhe Kuzhë Shpital në lemronin të Denisi live, në ejna live të pritë fjallimin e juve me ditë që ka që s'ka. Se simi ko gjanë mirë, po të me ditë që ka që s'ka, ta mund vërtetën. Farim dirë. Ja. O sultano në qero në kjavil peso ki Lamro atje në Shqipni balem Do të ndikush live Deni qita live Do të marim pak ma shumë informacion Qa është me memuaremin Estağfurullah, subhanallah Në shqyqir Da kënara di sajlim cëra, smiru sajlim cëra Ke o sultano pëndamë që ke la qesi Na që le sale baro infra Paçaro Ergin studienes Ergin ya vintu men jiko ne ati ne kavola menca no live. A što? Ne. Ja. Çar şipko si lesa një bolnisa, ne javil pa me gjë obavezno. Kush në spital të Mare Mameti, ju lutëm në athirin të Denisi live, pjo presëm. Ja. Ako da qin informacija ke djamino o sultanu, da që dhe sale infrakt, a mare prane Mare Mete baro infrakt sale, që te peles të kufar aparata, në që vovëse momental në anë Albania, dhe që da narë do djandre, ta të posë në i sararin u që mu se radim.
O Muharremi se çavalin mayla çe. Elhamdülillah. Akana vidim ci informacija katara maru pral o sultano. Vovci momentalno ni Albania, znači ani Shqipni, o kërë nga një bolnica, cili kufar aparata, peleste sali baro infra. Ama, shqyqyr, elhamdülillah, që dilo cëra majla që. Pra, Muharremi, shuk e vlazni, është shumë ma mirë, e ka pas një infrakt i malë. E kena marë një informacion për e Muharremi është që tash ma mirë. Mosë më rëzitni, Muharremi është shumë mirë. Okej, okay, tata, ka qava cero live, ta ka dika ka jabila, ka lami vesha me e karisa e sultanoca. Mosë më rëzitni, Muharremi është shumë mirë. Selam aleikum, ta një një apet, ka shuna me pane. Ajde, sa vale. Ma më rëzotu. Ha? Sar? Ka qarin ke në klo, një gjënë të lare, alali si bëqin. Një në klo, na, na, la qecë, që o sultanu cile veza, o sultanu cile veza ani Shqipnia, që rëmë lafi kolena rëdosa, kosi lesa, ani bolnica. O maremi si la qe. Ali sali bud baro infra. Baro infra, sali, të shku manë që bëgjë në ebre. Ternosi vo bre, ternosi vo. Sara bilide si bëqin nga. Kosi në bëqin, bëqarinam që kamera bre, kosi lesa, koringa. Ja, kushu me Muharremin, atjen Shqipni, në bolnit, bitte, hini, deni, qita live, në kamer, e me marë ma shumë informacion. Sheva qarolla, me në cavo. Në ashtë jetë e vëqër, tata, nëjë, në vëqëja këna një sanë koma, ja. Hini, në kamera, që me ditë që ka është me Muharremin vajta, bitte, këna me pritë të një 5 minuta, okej? Okay? Ja, ja. E, Muharremi bre, Muharremi bre, na inshallah dolë si baro. Qerim dova, qavali, qerim dova. Qerim dova, Muharremi se, Muharremi si amaru pral, Muharremi si amaru i do, amaru shpirtu si Muharremi. Allah, ja, unë e du Muharremi shumë. Shpirtu në video, të gjallë gjenë i bolnica. Ja. Këtë romandi? Ako si koni o mandi, shaj, gjallë o mandi, vëfësi në Albania të në. Mandi, që je live, vete, interesuat shpak për Muharremi në bolnit qka është puna e me në lamru bete, mande. Ja. Dhe gjë, dhe diqona me bo. O me në gjëri si lesa pënin. Ha? E Muharremi su sva ishtu në kom Muharrem lajt. Le, le. Ha? I duj sa hata pënin. Co? Ka bolu Muharremi, ma na mu ka lako kha beti qëtë vende. Shaj ka bo, shaj ka bo. Dari shaj qap ka nika, ka një kamera. Nai tu mandi anipan? Na, se kam kose kate ko pinjarolle. Nai kala ko pinjaren ni jana. Ha. Lache, lache, ako, alhamdulillah, dobi sa dam nik informacija katero sultano, Znači, dan të që nësuki o barim që të rëmajdo që... Mandi, qëtëri Andrej, ashtë të kamë në kavolo mandi. Shkipi në video gjë në Albani në gjallë, të dika kosi kajtë... Gjerim tani në video në gjallë gjë anë Albania këtë dika këtë qavro kërin lende, anë bolnica këtë lame vesh tash në e mbari me të sotë si buqi. O besim zahaj në kavolo, vovë gjënëll moshtë të kanë që. Besim, a i den ti të shka baliam? A komu to da kaba ke ja buçi? O sultano tata planla. Ja. Ashtë ka e salu besimi. Besim penek shkuril kanë që besim. Shkurje të shka, beso, shkurje të shka. Që më betë marru në tyje. Dhe qeren dova, dhe që sarva qeren. Qeren dova, qavani mbete, qeren dova, sa të mare e vdatonen që, sa të mare pranen që, këtë të mërë dhe Mohamed. Qeren dova, Muharremi si, Muharremi, qavani, O Muharremi na e gjurgalo. Legenda. Muharremi si la qo këtën që, dash romen që, dash ashkadian që, Muharremi bio këtën që. Eko o besimi. Hajde. Besim vesh pak. Hajde. Ashtë dhe kasa që më besimi. Ha. E, kana ka vëllë besimi. Hajde. Shaj gjalo kanë që vëllë. Shaj dja kanë që vesh vëllë. Besim për le kamera. Mere kamerim, beso. O ne hatu ne ka shumë gjarol dhe 2 minuta në trinë, ka qaj në atesin kamera. Ok. Beso mere kamerin, Baleam. Va qarë shqip me këllë kamera. Besim, pra në kamerën, nëse ka mundësi se për të presin.
Hadi hadi. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Bekliyorum. Mukosa iyi. Rano, rano. Rano, sen? Po, na, na gabete ma gjupi bëjm panik jo, nuk o një i spital po, hecim pra ka, vjerë hecim pra ka, se nesër është të dhondri jam të Bajrami nga nëve, është ka i sa i shoferi ti i smajt, ka i një i lajt, e o sultani inë, po është atje kome gjithë Kosovës, po ka në sultani, e shkrovo në pare në ta, edhe a i shoferi, po shkën direkt në spital, ta si qën në spital, in direkt i atëmi. Amo është pakë në rizik është. Dhe shë të në rizik është. Dhe shë të në rizik është. Dhe shë të në rizik është. Amo rizik është. Ani, Eyvallah. O ne atin e shkuril kanqi. Shkuril kanqi, sine. Shkuril kanqi. Modeli se këte. Neyse, okej. Shqyra, ako, elhamdurillah. Dhe që informaciona vidi ekstra ndarë Albania, dhe që ku besimi një lembe vesh bashkë la që, ali majla që dhe janë vesh e sultano. O sultano, so vaqaron, ku vasi, amin. Dhe që që sali infrakt, o muarimi një mullo, dhe që sali infrakt, ano, gjungari pesa, dosta, valla. Ali infrakt sali, në klore star kuvaj, në hamdurila, po ka di ka maj bon cera, katru jek, duj me pali, ka dap cera live. Selam aleykum. Selam sile. Së se me përvo shëndje me Sultanosën, e Anglad, jek sa hato, me të islami së ka odma, të jevi salim ko Sultanim, për naftar se basë kiri të mu pral fenol në i kanë që gova, veç që te pesa Ronaldo, sa dhe infra. Me biza molivove pralak, sa kalen pralim, mate qon pitme, mate qerengia, se cilin dhe i purisi, da cilin puro, Romni, Qave, të Dina spavo në nardo bezvez. Normal, nga je simfrat një zda që në kanë që gova. So që hongi ja bezvez, këtar pish, po shoro, kja nardo. Dika e sa më men, pe ulicë, kal dina resë. Në nosu, në nosu, të në nosu, të në që të që qësë? Ani koma ti, së në nga spavo. Infra, infra, gjëna. Amduri, amduri. Ake në do, në në do. Amin, më prav. Vallaj ka qera, dova vi amin dhe, inshallah, dyre kja qera. Bravo, qërë, jam. Allah esë so, amaro prav një qërë vlog hanë që lesë nënë. Inshallah, palim ka i rilë pa me gjë maro prav. Amin, jam. Amin, jam. Dhe, vallaj, Allah esë. Ma se kiri të më prav të vijë. Okej, okej, përpër të vijë. Gjënolu, gjënolu, Tarsan, tu. Tu, Tarsan.
Da çeçi, da çeçi ben tu. Mudarda ama vallahi. Da koçe mali, kapar dose bomba. Kapar dose. Dose mi? Ben bu neyse mi gibi kuş kapreti. Priyemde siz kapreti. Meşe di, meşe di de bari mi? Janab, ya ben de mangalya marupal. Aman. Arak, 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 Okay, chavali, di sikoni ke siles ani bonse nek javim pe konaita chavata. Vande nek javim pe kodeni chita life, siam chefik it interesiam tasno amari mare mese so silesa. E mare me mi chalibli. Dare ku khadu narado, dare na dare ku vari me chalibli, mandu kama moy loko mare mese. Ich liebe dich, Muki. Ich liebe dich, mein Bruder. Assalamu alaikum, Publiko. Ceren Dova, bitte. Ceren Dütze Dova. Su Maremi, Çaçesi, Ani, Bolita. Esselamu alaikum. Vallahi tümüten inşallah. Amin. Demir Karim. Selamu alaikum, Kosiko, Akosiko, Ni Kamerasa, Te Dova. Dhe njerë një informacion, kush është e Maremi në spital, ju lutëm, në të Denise, për ju presëm, se për të me ditë vërtetën që është Maremi. Në është tamon me ersin frakë në spital që është, A ka ndru jet, a është shumë a mirë, po dina shumë me ditë. Ka shumë gjarabik dujtë. Për presëm, dhe pa ku ju lutëm, lemronë të Denisi, për presëm. Kushtë në spitalit e Mari Mameti, lemronë të nërë, për presëm, sa më shpetë. Ja. Subhanallah. Pako, hajde i selam alemku. Inshallah, o dollë të me gjithë sa stipe, ba, hajde të bishanu, pra shokë e vlazni. Allah, inshallah, me uqë u shnetën, alës gutë, fit ojë, Modime folshim shulikun. Esselamu aleykum, ka shuna me pal. Ako si kanqi nevo me dav, ano lajt ta kamo taptu me që ka tromari në krej. Qeren dova, inshallah. Qeren dova, qeren dova, ja rabbe, inshallah, dokti më qalulli të sastipe, ta tavo o maremi pe pepunre, am pisnaga, sarkesa, inshallah, uvi ku mikrofoni të dul murti, të kurti na muqon ku mikrofoni, andarova. Amin, ja rabbe. Esselamu aleykum. Ciao, ciao alem. Kosi e la, kosi e koni pashalesti, ka gjanen informacijen i bichareni kamera. Kus ka va aziz? Ha. Ja vinto me ku Denis, ako si kanqi, ja vinto me qavalen, okej? Ajde, qavda, esselamu aleykum, ajde qavalen. Ako si kanë që majla që onda men ka da palë... A men ka që ka mutatu me gjithu si ka të rëmuare me krejtë. Dari gjanë o babushi kanë që jam oru pralë. O babushi, znaqë, o pevaci. Ashtë të kajstë alë babushi. Më një gjanë o babtata. Si lile o në Hamburg si o tife që amre gjanë në tata. Ja. Majla që të së sultanu ke gjanë o kone në. Va atata. Ja. Ja. O sultanu gjanë o krejtë. Recep. Bir çalı kamera, babuş. Zatçı, maların pravali amel lan veşkay o... Cevdet İsa'ku. Dik vedat çuryani kamera amelsa vedat. O vedati canı olsun. Kesi amelsa ni kamera, o babuş isi. Esselamu aleyküm. Aa ne yap? Kurina. Aleyküm selam oplu. Sarsan babuş. Çaviz Ali Familia. Elhamdülillah şükür ya Allah. Şükür mutlaka şükür elhamdülillah. Şükür o telefonu. Anak kere. Dena canet kançı katru maremi beru at. Dena şundan kançı. O narodu sdoşta şayte kerin lafi. Amaro pral na borsali lohari. Znaçı nanele se te penek tu koneşto. Ja. Svaku nese šajt nešto ti desini pe, ali o narodo, kana kirlap se kukuri pe lafi, na ne sarsova kirena, znači informacija. I ka zamolina sa je pralenda ma te kirene savki informacija, nego te kiren doba maro pral na bursali lari, te kira ik doba maro. Tamam, doba, doba, tako je, brate. A ver, na ne ništo znači, na ne ništo, koje savko, sarso... Информација некој со дела без везе. Каза молина са е прален мате керен, овса сто мо прал тучита исто со и клове, со тва кера. Али на не ништо... Ме де жалибде, ме де жалибде, со се мари ми си шла чоча во пример, жалибто виту.
vituçete që do kanë që me vituçer u vab. So se, sa hasi ba që jam are amal, sa so sa muzikantora, sa so sa pe bacha me kam aftomen, me zhalitomen. Primer të që do ma që kanë që nika rove ma që tua, basar nika rove ma që tua. Tu janë më prallë, qita, me bari lumo zë të mende më prallë. U muaremi bari luzo amende sar çavoro. Na çamen penjerale sar çavoro. Anglamendin e gilavi sar me anglo tutë nisë gilava më prap. Znaçi amen normal no amen jam prala normal no yek kese ka dukal amen samo ne mora te shuna e ke narodo samo so mangla to vlar interesat no ko Facebook akataro kotar ali e ke amaro pralari na bursali vo amen ka kirale se dova inshallah inshallah dova çavale dova diko si ko janu ko si le Benim çok silinsa, o menajeri silinsa. Şu ne? Deniz. Ha. Şun mu bakalı? Haydi. Şun te kako. Znaczy, na ne nisavi nešto buti normalno na borsali lo ari amaro pral. Na svali lo ari amaro pral. Ali na ne nešto te pene akana somora te kera lafi na ne opasno. Tako, și ce vă prea la miția mi cefi? A miția mi cefi că te gena ta tu nec informația, dar e mulo, dar e nimulo. Așa, neagă, ce rog, cefdeti? Na. Cefdeti, cefdeti. Costi, să vă cefdeti si. Costi, cova, cefdeti. Ok, tu, babușka, cu ofsa stoke, la momentul în live, te dica, o cefdeti si le so, așa, vă că dă-tu mea informația, ha. Pentru l-am neati, te dica o cefdeti si le sa ne bolnița, O menajeri Ait, nu crezi de camera. Selam aleikum, babu, danku shem, brodar. Haide, ciao. Haide. Haide. Danku shem, brodar. Haide. Ciao. Cevdeti camera. Cevdeti, vachar shep, cevdet, ne shkuril kanqi. Cevdet shkuri diçka në pranum kamerë. Na shkruaj diçka tani mund të tranu. Menaxheri for Muharrem Ahmeti. Gjeve menaxheri Muhamet, do të më thon shkruaj diçka të tranu në an kamerë te Denisi. Ha. Hadi inshallah bof kamo tola më gjatë kanë tash ton kanë çike të Muharremi. Kosti kava Erdogan. Erdogan. Kosti ti kamera bruda bi çalam gjë kamera. Ashtu me ti çaraf ka te të slobodi, kosti lesa, ne dëna me li kamera. Ha. Cevdet Sad İsaku kara kavdı ne şkuril kançu o Cevdet İsaku Şkuriye dişka baliyem şkuriye ti Cevdet Şkuriye sevda oram but nardo şkurin Çeren halali ti dika De Vovka dola men laç informacija kana katru maremi Te Vovci leto menadjeri Ja Komplet info. O Ergini ve Çağla Maru Prado. O Ergini, Maceri Maru. Okey. Selam Ergini. Cevdet kamera. Cevdet dedi kavre minik şkuril kançı. Şkuril dişkat değil. Kanara kare. Cevdet. Cevdet şkuril dişkat balayam. Erlem İbrahimi. Soçuka. Çutele çavre amare kret ano live. Kat. E kule cirdete ama naştite dikale. Ha. Cevdet, şkruye dişka baleyem, şkruye. Okey, aştı somacol Yulia Bikova. Yulia. Vojcanım kançı. İyi, haydi. Panşte paştemi. Çita. Esselamu aleykum. Selamu aleykum Mopral. Aleyküm selam. Sarsiyan. Şukar Mopral Ali. Akavaso dikava imerova fakate. Kona mangode marime. Kona mangode marime. Kereti dünya. Amen. Ya. Amen mangaya tu mensare çita. O tu. Dankuşen. O ti prodic oven sa ste Mopral. Ti celo familia. Eyvallah. Samo shajte pela me shundem
javi sa LMG-ku menadžeri, Sultani Vakirgamanca. Upravota na Džamajli na nešu karte, odma u Manuša, baš u rating, Facebook, te keren. Na nešu kar mu pral, amencijam pevača, sok svako ne stigil abdam, svako ne se spoštuj sardam. Tu čita o Džamajli, u moja remi. Sama re kolege, omen sa ste. Od devete rakoltumen, a upravo drom. Od devete deltumen sastipem upravo. Sa res jame sikiracija, sa res jame probleme. Šaj, na netu ke šukar, ali odma te pene mulo na ne šukar mu pravo. O Sašo Romovo, sa mem kralja si jam. O moare mi, ali na sineleske šukar, ali o menadžeri penel da koko baterije tano, džene. Išala, odevel arakljali, sare mangajali, sare si jam. Со пенел пежелинавлески са најшукар ко животот. Амен, ја раби, амен. Али мате керено народо, амен саренге гилап джам, амен саренге респекти да. На не шукар од мате пенен муло. Ко бор певача, чи вен мерен, ко дрома, свашта пенен му прав. Тамам. Ишала, од делто мен састипе сарен. Данку ше ми пенашунма. И публика на некриво. И публика сад Lije beş, sarpino pekova. Sar, lije beş katana amala, o mari mi mudo, mari mi mudo, mari mi mudo. Dari cita. I me diklem, od master džama, znači panika, i me mu pral. Opa maro pral. Ja. Ja, mi peva, kodi ka vodi, mari mi, ja, Julija. Mari mi cija maru ilo, a mari duša, ki ti meru mamin. Mari mi tano šukar manuš, mari mi tano. Bud. Ek Manuša Mender čita, ov sa s tom upral dikavorove duha. Pozdravim ti celo familija, pozdravim sa se. Ođe mani, amar upralo sultani, ja veselim ko sultani. Sašukar, išalo, delte, delte me sastipe, šel brešan, gledi živine. Amin, čeren dova, publiko, čeren dova, aman, amare more mece. I se nama reka, Julija, kašu nami, mi pendan kušem. Pozdrav, upral. Ajde, čao, čao. Allah show me the genetic channel, Allah Akbar. Kovača da ga te lezi. Sofija Marina va da reći. Vama našti ti kabla će komentara. Dobro. Ako si Sofija, mačar bugarski, niđana bugarski. Sofija, sestra. Sofija, daj piši nešto da ti dam kamera. Sofija, piši nešto ke te dam ti kamera, to mi pen. Kosta kavajek škoj sad da kaj si lesa vre. Ko? Tam se veča, na? A šta, o Džavdeti, jak Džavdeti sa menca kate, sa lesa ni bolnica, ako ša je tema glen, te dena meni kamera, Škepino video džiko menadžeri, začo menadžeri nek škorila menca. Sasta li su Allah ve galicu menadžerito. Džepdet, džepdet, ja. O džepdeti kad dolami najlači informaciju. Korg Big Bum style, ko si kava, vovsi penda lesa. Ako si lesa, maza je bintu men čavorali. Niza je bintu narodu, tata, ti ko si dede kamera. Ako si koni greški kalabri, najproblemi. Ja, znači ti zajbil bi kate koni, kate najzajbancio. Ja. Ko Aziz. O Aziz. Ja. Dobro, čavali neke informacije cijami, znači butlači, znači u Maremi tašnu, saki sa but na svadu, znači vam nimolo. Elhamdulillah, šučir Allah. Znači u Maremi, ame ti cijami, če sara, ane aparata, sale, džekcik no, infra, e aparati, če arende, amen, če džuvdo. Gole se zamoliv, e publika, če ren, dova. Fet, Marem, ame ti, če ren, se dova. O Ernim Ibrahimi, ne kovol dženu live. Ernim, a jen live, ti valijam, či jen live, Jepi kamera. Sova čokova, Denis, me ti meri degoni kameren jem nespital. Hajde, Denis koja?
Ashtë kësë këva Ali Ahmeti. Deli kamera. Pral, e, familja si. Yeah. E ku ja të lesi familja shaj. Yeah. Ali Ahmeti, di? Marim Ahmeti, Ali Ahmeti, ja. Shes ke amal, lego këtë ka. Ke meren jem në spital të... Ha? Me kushirin tim në spital. Ka kështë qavu. Deli kamera. Selam aleykum. Aleykum selam. Aleykum selam. A kini veç 2 minuta. Okay, pa telefon. Okay, pa telefon. Shumale zonë. Shumale zonë. Shumale zonë. Shumale zonë të poti. Ano hindi në kaçka. Ano hindi në kaçka. Dajnë. Shumale zonën. A qa 2 minuta për nana, 2 minuta ka karola me. 2 minuta. E ka dika e more me, inshallah. Shkipino video. Shkipino video, qavale, a kana shreqa ka dika e more me. Se kova qavro pëndam që za 2 minuta ka karola me. Ja. Ha? Desi kakosu, ha? Kaçeso çavu. Desi kakosu çavu se, ha? De, muarem, ay, muarem. Angol de çavu, bre, sa, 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 Kovacarol, ko si lesen i kamera? Ha? Zeksta o zlojte ku përcol, hamdullillah. Okay. Desin Krankenhaus, o besimi va qohet bonësi, va? Në qani bonësa, a me gjanake qani bonësa. A me qevi të dikali, ke si gjuvdo. A me qevi të dikali, ari si gjuvdo, amaru prallë, u marimi. Ako si gjuvdo, hamdullillah, shavarin qeren dova, mari marimese. Se le si la kena momentan nuk u far aparata. Kena me në telefoni, qavallin, në tricia me në qavete. Osi kamera në do kamera. Ja. Shov millet e tri shov gjene. Ha. O që deti, te javim pa me gjekena kova qavru ke penda za 2 minuta ka shugjera lele, te di ka vopso ka dola me informacion original këtër marim Mameti. Inshallah ka dola me këllat që informacija. O qita. Ha? Sa të nësi kërima u pra me shalibri, me këti mërë me Mamet. E marim e me shalibri, bo, bo, si, mërë, pral, bre. Diko si amenca të si kërë në bonca, la që. Ha? Ako si kërë në bonca. Va qarë bëshi, aman. Ko se në bonca, në bëqarinam që kamera nësa. Kushës marim në spital, ljudë më nje, qërë në kamerën për jo presën. Morzomen lese. Se do mërzit shumë për marimin, bash me qitë me Denisin, kushë marimin në spital, në të pranon kamerën të në thyrën. Ja. Këna ka su gjara kone ke përnda... Qeren doba, bre, valla, gjonaj, bre. Doba, i doba si kvallo. Duk, bajin. Ja. Qeren doba, qevalin. Rahmeti peleste. Amin Allah. Amin ya Rabbi. Sabri çitam. Dankuşum burada, dankuşum. Lesu pralsi. Ali Ahmeti si lesu pral. Ali Ahmeti ya. Baba kubak esamen sa. Okey. Kaşu caralek 2 minutura. Da. Ali hemen kamer badeyem. Ali Ahmeti de. Ali Ahmeti ya. Okay, kashujara, amare prale e aliya. Ali Ahmeti sile sopral. Dobro. Vov sile sa ni bolnica. Bravo. Ahe, ta kanaka tu bisara original informacion. Shkipino video, qavalin, ta teradila min ishalo Allahi, amare prale se mare mese. Amen, ya Rabbe. Amen, ya Rabbe. Qeren dova. O dol te bicharol e susa stipe, inshallah. O dol te bicharol kuf kam bipe, nesot, ta taola me gjemu aremi, sar kesas, aso amare prale. Mokje i shlibit ish me mbrota. Ma ati më qemë, dile. Ti si legende, mokje. Sabri zna që vi e familia që va qarë shqip sabër për familjen e Muaremit. Sabër për familjen e Muaremit. Mosë mërzitne. Allah është e madhë. Allah i ka me aqurë. Atë shnetën, apet Muaremi, ka më konë në këmë, edhe ka me kapë qatë mikrofone me kënu. 100 vjetë, isha Allah. Amen, ja Rabbe. Efta milës, jemi. Ja.
Amin, amin inşallah. Amin ya Rabbi. Çenem dova çavarın, çenem dova. Muharremi neyse ki gatu Muharremi siye bari zvezdek baro. Bari cilenca bari lota ta. Aşon vaçar şep Muharremi so pral koseni bonca nek yavil pa mece. Open that Ali Muharremi. Ali Muharremi. Ali Ameti na pot presum. Familia Muharremi de kakarena me Lebron pot presum în camer. Ko jonole se familia nek çon le Ameti san online. Ali Muharremi în spital i lutu na thini sa mash vetan camer. Yo presum. Yeah. Okay. Open damage 2 minut ka ya vil pa mije tate dola min original informacion kataro Muharremi. Sosi e Muharremesa. Yeah. Po ju presum, ale, bete. Qenen dova, qavallin, qenen dova. Vovali, ne ma qka na e një bolnëca, vovse një Albania. Ane Albania që një bolnëca, vava më të damë që o sultan. Kësho është në Albani, të Muharremi, qon kamer. Ja, në spital ku sho me Muharremin. Shok, o da familje, o da ata menagjerat e Muharremit. Jepni kamerën edhe hini mrena e me nadon informacion që shosht Muharremi Ameti. Amin, amin. Amin, ja Rabbe. Vlazdim shala, kuskava. Më to pari o Muharremi, kësë janë anëshë. Ja, ano, da që informacija, që valin se di kavalja të janë drejtë. Një gjanë së se bëqinë. O Muharremi, një samë që të rra në asfaldonë. Da që jam e nda ma vishke më lojë, staj, kërla, të di lajnë ma. Ja, o Muharremi, që jam gjë momentanë anë i Shqipnia, anë i bolnica, cilë e kufar aparata në i dosta dhe i cikno infrak, dhe le baroak, në një gjënam një dhe e sultanullat la qërë. Cikno. Ja, i cikno infrasali, ali cilë dhe se aparata kova opcijani bolnica, ali amet ma nga të gjana tashno, kone andari bolnica kotar, të shajte dhena me njek intervju, va qote më tona me gjë, sarë që dilo o Muharremi Ameti. Bete, dikush atjen Shqipni, kush është në spital me Muharremin, deni qita live, merni kamerin, edhe jepni diçka informacion, qish u bo Muharremi Ameti, o bo ma mirë ajo, se kret dynjaja po presim pe Muharremi Ameti. Ne qon amare prale, Gjevdet Isaku, ja? Ne ka volvov si lesan i bonë, sa mani do të shkuril. Ja. Gjevdet Isaku? Ne hinë në kamer. Hinë në kamer. Në live, ne qonle në live. Hinë në live, ti, Gjevdet. Demi qita live. Gjevdet Isaku. E pa volv si, qalab li se? Në shtjera kabli. Ha. Më mërë të shkuril, diko. Aso. Shkurini se të me qavallin, o Gjevdet Isaku, ne glodhi kamera amenda, ta të gjana i dikë informacija, so si e Muharremesa. Oke, amalani pralani, gjana ku vazna që o Ali Ahmeti si e qavru e shë oso, nese ne problem. Sarë, Ali Ahmeti. I qavru ke sa live, zemë da iz. Aso. Nese. Sova qëllë kava, përshëndetje, shoku im nuk na leho, johet, një muqim, kontaktojme sëntën e spital faljet e mija. Një të rëmavte veç këndë në bëndë, se që vërmaqin një muqim dhe të muqolo hindi. Aso, një muqim dhe anë i bëndë, ta? Aha, ja. Ako, në kavull makaro menagjerit e si, la që kanajt e qëva. Ja. Qerin dova, qerin dova, qavallin, qerin të radova, amare pralese, Muharremese, ishalo do, ka bichalo lëso se sa të pe, da të ushtolam gjamare Muharremi, da të pabaro cëllë Evropa, sarkë pabardala, amare shoko, amare pral. Ja. Ne ca me ka dika vicëra ka bisha, da të sugjara ku menagjere, a ku ja vil pe ku menagjeri leso, o Gjevdeti, Buzan dit dit uronam tani pomca puntata. Mund ket ku te bëshën. Delisi o Imeri e maro prall. Imer ka e tazin i ka vull gjeno live. Vox si le kontakt lesa.
Lenca vov janol kala buchata. Nije, ako ti mo kumara što se ime ki of uškuril tuči odjevdet i sako stalno uškuril tuči Denis dik e komentara. Ne dikav ke škola miče. Ne dikav ke škola, me mnogo top ket ke dikav leso alav ke te dobi kote. Emra Ahmeti, ako si Emra Ahmeti si leso pravne kavola mencano live. Emra Ahmeti, Hinin penisini kavuşup Emrah Mehdi yakusili si familia konu. Emrah Mehdi yasiti familia Muharrem Mehdi. Çeşpital nişkin informasyon nale emronu zidirisi live. Milutin. Ya. Bane mağaza bintume tu burada. Okey neyse. Amerika sucara ekale cebdete. Не кажи упамиџано телефони, така доламе деклачи информација катро му ареме и шала ка доламе лачи информација ке му амару му ареме стило пе понре. И шала таме када паре лайф, така му тато ми че кетенџе ани Европа ани Балкан. Окей, е селам алейкум. Чевдете са. Пралендже најво тата. Нека што дарен 2 минути ти дикава на месенџа. Мате дрон. Ја. 2 минути. 2 минути. Беше на лайф ма дрон. Beşenko te, Remi, ne di minuta. Значи нешто и срдам ќе одјавдет. Ја. Амаро прало менеджери лесо. Нај менеджери лесо пралци во лесо мајци. Или не трубуле менеджери. Дели камера одјавдет и саку. Одјавдет и саку. Дели камера де? Па ниди кап ке шкурил. Не шкурил канчи. Шкуретичка ти одјавдет. Шкуретичка балијан. Че ме тморуме тие. Че ме дичи е ти. Dedi kable şesiyle ver Allah'ın o Facebook. Sarsili su alap çavalin puçende. Şkurin tomen kutu live ve komentara. Sarsi cipte te su live. Kamike te canata te dari kamera. Naşti te dobile. Ha? Naşti dobile. Чевдет и саку. Чевдет и саку. Не шкурил. Шкурит и шка ти, чевдет. Шкурит. Те чален и кар. Чи ме дитуле мет мор. Е ме читан камир. Чудо е. Чевдет и саку. Дели шентер кабли. Nay bre, nay nay. Kanalisi bile sen mal moştan içen al. E nay, kanalisi sen mal pay pay. Gal, işte kova kova primol. Vi i Julia, vi o kola kent kene saçı mal. O mandi sile sani bolnit sa façarin. O mandi. O mandi. Çon leso alafka te o mandi ne kabul cen olay. Te si amaropal o mandi kaçalele ani kamera. Ov canu malaçı. Ne. Mate duron yek 2 minuta ka karaji ko mandi. Ko mandi maduran dro live ka karaji ji ko mandi. Rine live ke na meterte mandi nya 2 minuta rine live. Skrajt çorek minutu şavlo. Aç aç mat mike kubi. O mandisa live penin. Hı. O Caferi ve çoğu. Mandi hep ön kamer balayam.
Semene sobroy. De ani kamera mande. Ani kamera de. Da te motam je je kat katro mare mi so so cileza. O Cevdet İshak Uşkuril ama men aştete dikha. Si mogu çıkala vreye. Sabi Uşkuril ama men di... Naştete dikha li sola. E so se ge vreye. Ni can abi. Çişeki emnin o Cevdet. Çişeki emnin çate in life. Cevdet İshak Uşkuril. Cevdet İshak Uşkuril ama şey men di dikha kuva. Ya. Kosili se familia Nelçon Andre. Kosili se ni bolnica. Madurun Andaro Life. Beşen Andre ekonomika karabci komandi te dikasu si buçi. A kar komandi to. Madurun Andaro Life. Naștea radi să ierți o telefonă ție bezet. Pune, mărim atunci. Pe nu domandi te-aș ugeara e cățara. Ok. Ea că la cavod omandi, a că la cavodul amin omandi original informațion. 2 minute ora, șchipino video. Șchipino video, chavale, șchipino video. Inșala si, so mai la ce. Inșala ca șuna ke la ce veste. A, Maria Roma, si, pe suprasta. Nimulo more mi, pravali. Negusalek, infact. Ani aparata si e aparata in chare ne jivdo. Ya, dacă am avem gata la țara mai la ce informațion dedica să se amare pralestar. Cerem dova, chavale, cerem dova. Ibrahim, Ernem, schreib was Bruder, damit wir dich in die Kamera reinholen, bis Mandy kommt. Mandy ist angeblich bei denen im Krankenhaus. Ernem, schreib dich ka. Şu şefçeti leste çavrali mazay bintumen aman. Cevdet İshak'u Neşkurila mence kançı o Cevdet İshak'u of sen maddesa sana lan. Ya. Ya. Kulisi duru anlar du istiyor. Moment dedi kap dali bir çaldan mence kamera o Cevdet İshak'u Madrun Andaro Life dedi kamera dali vofsiya mensa. Sakin klav katar mıyım? Nedir kapli, ne şansa. O imbu romanay vovsi isu ani Albanya. Neyse tata okey. Amerika dubi yek informasyon. Mate duron. Baba ne düşün ki camen ano messenger tero da la che. Mate duron onar. Okey. Beşer ani veza. Mate duron.